Ka përfunduar pa një marrëveshje samiti i dytë mes presidentit të SBA-ve Donald Trump dhe liderit të Koresë së Veriut Kim Jong-un në Vietnam. Shtëpia e Bardhë me anë të një deklarate për mediat këtë të njëjtë, njoftoi se samiti dështoi pas kërkesës së palës koreano-veriore për heqjen e plotë të sanksioneve. Dy udhëheqësit diskutuan mënyra të ndryshme se si të avancojnë konceptet e denuklearizimit dhe ato ekonomike. Megjithatë, asnjë marrëveshje nuk u arrit në këtë takim. Dy ekipet respektive shohin nga e ardhmja për një takim të radhës. Konsultimet mes palëve nuk sollën asnjë ujdi, theksohet në deklaratën e shtëpisë së Bardhë, ku sqarohet se edhe dreka e përbashkët e planifikuar u anullua. Donald Trump u shpreh se palët ishin gati për nënshkrimin, por nuk ndodhi. Këtë nuk mund ta bënim. Na duhet të largoheshim. Dua ta bëj siç duhet, në vend që ta bëj shpejt. Edhe sipas sekretarit amerikan të shtetit Mike Pompeo, SBA-t dhe Korea e Veriut janë më afër njëra tjetrës se para 36 orësh. Presidenti amerikan dhe lideri i vendit komunist debatuan për çështjen e denuklearizimit të Koresë së Veriut. Trump ka theksuar perspektivën e mbështetjes ekonomike për vendin komunist në takimin e cilësuar prej tij, si shumë të mirë dhe konstruktiv. SBA kërkon që Korea e Veriut të dorëzojë të gjitha arsenalin bërthamor dhe të heqë dorë nga programet raketore, por Pyongyang këmbëngul për heqjen e sanksioneve amerikane. Shtëpia e Bardhë njoftoi se tashmë delegacioni amerikan dhe ai i Koresë së Veriut do të vazhdojnë bisedimet. Ky ishte samiti i dytë mes Trump dhe Kim Jong-un pas atij të qershorit në Singapore vitin e kaluar.